Në Greqi punojnë si të qëndrës postare, janë zëvëndësuar me robot dhe kjo ka sjellë që shërbimi postar të trefishoj kapacitetin e punës. Detajet në sjellë Greta nga Kubi. Esmeralda, e vërtet, plot 55 robot kanë zëvendësuar punonjësit e postës e qendrës postare në Athinë, robot të cilët kanë 4 rota dhe lëvizin duke kryer shërbime të ndryshme. Tre detyrat kryesore të këtyre roboteve brenda poste janë të skanojnë kodin postar, të peshojnë pakun, por njëkohësisht dhe ta transportojnë këtë pako deri në vendin e duhur ku më pas do ju niset edhe klientëve. Duhet thënë që ka pasur një feedback shumë pozitiv, duke qenë se thuhet që këta robot e kanë trefishuar prodhimin dhe kapacitetin e punës në këtë qendër postare, madje edhe drejtori i kësaj poste ka thënë se deri më sot të shpërndarja pakove në platformë bëhej në mënyrë manuale dhe shpeshherë me gabime, duke shkaktuar vonesa në dërgim për klientët tanë dhe duke rritur kostot që ne kishim si kompani. Gjithashtu, nëse shohim me shifra se si është kjo puna e këtyre robotëve, ata mund të shpërndajnë deri në 168.000 pako brenda ditës, të cilat mund të peshojnë deri në 15 kg. Dhe gjithçka që ju duhet këtyre robotëve është të karikohen çdo 4 orë për vetëm 5 minuta.